Delegacioni i Kosovës është nisur sërish për në Bruxelles, ku Aleksandar Vučić duhet të firmos marrëveshjen për të paqeturit, për t'i kërkuar në këmbim kurtit asociacionin e komunave. Pavarësisht skenarit të mirë menduar në Këshillin e Sigurimit në OKB, ku engjëllin e vetëm kishte Rusinë, Serbia në Bruxelles duhet të mendojë mirë deklaratës që të bëjë dhe veprimet që do të kryej. Ka një dyshim të madh për sa i takon bashkëpunimit, por si BE-ja dhe SBA-ja janë të vendosura që këtë gjë ta kryejnë sa më shpejt nëpërmjet planit franco-gjerman. Eksperti i marrëdhënieve ndërkombëtare, Ledioni Kristafi, tha se Serbia kur nuk do të shkojë deri në fund të kësaj çështje. Së të zhdukurve, ata mund të japin ndërkombëtarëve atë që dëshirojnë, por pa preku thelbin e tyre dhe interesat e tyre. Presioni është mbi Kosovën, që po mundohet ta shtyjë sa më shumë asociacionin, pasi nuk mund të shmanget nga Kosova. Kërkohet një ndarje e butë e vendit në dy pjesa, Kristafi. Vučić nuk do të bëjë asnjë veprim të nxituar, sepse është në pozitë shumë të mirë. Vučić është treguar mjeshtër në diplomaci, ai ka arritjet e tij që janë ndaluar njëjen e Kosovës. Qeveria e Kosovës nuk e ka kuptuar që është momenti për kompromise. Nuk jemi më në vitin 1999, ku Serbia bombardoi dhe izoloi. Është një skenë tjetër sot dhe qasje tjetër ndaj Serbisë, theksoi Kristafi.